Përshëndetje, unë jam Eda, edhe si që lexuat edhe nga titulli, sot do të bëjmë betejën midis Beauty Blenderit edhe dhe Silisponge. Sot do shohim se si performon një Silisponge, nëse funksionon, nëse vërtet bën një aplikim të mirë dhe të pranueshëm të foundationit apo jo. Krahasuar gjithmonë me edhe Beauty Blender, i cili është një nga mjetet më revolucionare mund të themi të make-upit të ditëve të sotme, si jep një aplikim shumë natyral, por gjithashtu edhe full coverage nëse duam të foundationit. Kështu që do t'ju afroj më shumë edhe do fillojmë me procesin. Foundationi që do përdor sot është ai Wet n Wild photofocus, për të cilin kam bërë dhe review-n dhe do aplikoj këtë anë me dhe Silisponge edhe anën tjetër me dhe Beauty Blender. Mendoj që do filloj me Beauty Blenderin, pasi e dim pak a shumë rezultatin. Një nga anët negative të këtij foundationi është aplikuesi, pasi s'po pëlqen fare, nuk është shumë higienik. Por është një nga foundationat më të mirë dhe më të lira që mund të gjejmë në Shqipëri, kështu që duhet të mjaftojmë me këtë. Fajm Beauty Blenderin. Ky Beauty Blender është i Avonit. Ju kam thënë që për mua ky është Beauty Blenderi më i mirë. Shikoni si bëhet. Ndoshta gjithashtu për shumë ju, përdorimi i Beauty Blenderit është diçka e re, prandaj do t'ju tregoj pak a shumë se si duhet të përdorët në mënyrën e duhur. Marrim pjesën me maj edhe e rrotullojmë në këtë mënyrë, duke bërë rrotullime të shkurtra. Pra, jo ta tërheqim, por duke rrotulluar në këtë mënyrë. Kështu produkti aplikohet edhe shtyhet brenda lëkurës. Gjithashtu duke aplikuar në këtë lëvizje, nuk lëvia. Siç e dim, Beauty Blenderi thith një pjesë të madhe të foundationit. Prandaj edhe Beauty Blenderit nuk është një mjet ekonomik, pasi duhet të përdorim pak më shumë foundation se zakonisht, ose pak më shumë se sa do të përdorim nëse do ta aplikoni me furçë. Por Beauty Blenderi ja vlen gjithmonë pasi jep një aplikim më natyral, edhe që është natyral kaq. Të gjithë e duam dukemi sikur nuk kemi vënë shumë foundation. Kalojmë tek pjesa e qafës. Fytyra ime, siç e shihni, është në një fazë shumë delikate, prandaj nuk kam bërë dhe video, e di që jam shumë vonë, por nuk doja që t'i sillja një fytyrë plot të puca. Okej, mendoj që aplikimi foundationit është okej. Ka nevojë për autofocus, hello. Ka nevojë për korektor, patjetër, por mendoj ta vendosim në fund. Okej, tani do përdorim Silisponge nga ana tjetër e fytyrës. Dallohet ndonjë ndryshim, si thoni, të foundationit? Nuk keni parë të aplikoj këtë foundation vetëm me furçë dhe besoj keni parë që ka një mbulim të plot, ndërsa me Beauty Blender jep një mbulim më natyral. Okej. Tani do përdorim dhe Silisponge nga kjo anë. Unë e kam marrë këtë tek Avoni, edhe kam shpresa se do funksionoj, pasi unë kam lëkurën e thatë edhe një Silisponge aplikon të gjithë produktin në lëkurë dhe nuk e harxhon, sepse nuk mund ta thith, dhe e preson më mirë besoj, kështu që ndoshta do më ndihmojë mua që të kem një aplikim më të lehtë. Okej. Atëherë, ky është Silisponge. Kam vendosur këtë formën e rëndom të një Beauty Blenderi, që mund të gjejmë tek dyqanet në treg apo ato sponxhet që asnjëherë nuk funksionojnë, kështu që nëse sponxhi e ka formën si kjo, ide. Për shkak se Silisponge nuk përthith foundation, do vendos më pak. Mendoni që është okej? Si mendoni, do të funksionojë apo jo? Keni provuar Silisponge? Lutem më lini koment poshtë, jam shumë kurioze. Vëmë këtu. Kem shumë e sigurt se si duhet ta aplikoj, kur bëj këtë lëvizjen kështu, pasi kam parë disa video që u bën përpara në internet, besoj gjithë kemi parë kur Silisponge u bën nami domethënë në internet. Pa,
What a mess! E vjetë spray që thonë çunat dhe kundoj që ti çosh make-upi, bërë si llaç. Ky është rasti i duhur për të thënë që është bërë si llaç. Këtë djerim ta shikoni, po mundohem që si ta presoj, të bëj këtë lëvizjen. Si me ndoni po funksionon, më duket që ka dalër. Si që shihni me pak fjalë, është një fatkeqësi totale, edhe nuk besoj që ja vlen më të merrem. Doja të bëja një full face of makeup, që të tregoja pak a shumë më fund se si duket ndryshimi, por është një ndryshim kaq i madh sa nuk ja vlen fare. Mi ka egzageruar të gjitha porët, kështu që me pak fjalë nuk ja vlen fare. Okej, mendoj që si që dini, Beauty Blender fiton, edhe do fitoj vazhdimisht, çfarë do lloj mjeti tjetër të shpikin. Por ju ke pëlqyer kjo video edhe të keni parë se si funksionon një Silisponge, nëse ishit kurioz për ta bler, mos e blini. Edhe kaq. Atë mundësinë të shohim edhe se si funksionon Wet n Wild photofocus me Beauty Blender. Edhe kështu, mendoj që kaq për videon e sotme. Nëse keni ndonjë kërkesë për video të ardhshme, ju lutem shkruani këtu në komente, edhe ju falenderoj që më ndoqët.